Mishte emisionit ton, jemi me rubrikën 7, e kjo rubrikë sonë të është rezervuar për gazetarën, kolegën time, shoqën njëherit, Erza Makolli. Erza, faleminderit që pranove ftesën, me kom pjesë e emisionit ton. Arbe, shumë faleminderit, me shumë knatësi ju më bo pjesë e emisionit ton, për mosh hira pa në radio televizionin publik të Kosovës, kështu që njëherit edhe një eksperiencë re për mu. Për bjanë shumë mirë, jo, je prej gazetarëve që realisht ki fillu shumë mirë dhe tash më për të pëlqejnë njerëz. Çka të karakterizon? Çka mendon që e keni një veçori që ndoshta të bën me dash publiku ka shumë? Na shta që jo me busqeshën të nkohën edhe munona me përcjell një energji pozitive, që ajo që në realitet jëm, se menoj që nëse nuk isha konë në realitet e tilë, me kalimin e kohës, nëse në fillim isha konë shumë e mirë me aktru në qatë përqem të energjisë, me kalimin e kohës ishtera, jo, se i bjen që është nuk është originale, edhe me kalimin e kohës kish ndryshu edhe qaj e dashni edhe qaj pëlqem prej publikut. Me nëjt ashtë, nuk e di. Qka të bërë me dashtë ekranin, televizionin, mediat? Në ashtë atë që kom qef me full shumë. Oke, që të jemi njëjtë në tukë, që kemi që përbash? Edhe që nuk di, në ashtë atë m'interesojnë te për shumë detajet, m'interesojnë historit, m'interesojnë karakterit e njerëzve. Edhe televizioni po besoj që ta ofrën që atë mundësi me njohë karakterit ndryshme, me ditë detaje, personalitete, edhe ma shumë në ashtë atë me ditë edhe me kuptu në natyren e njerëjot. Erza, shka e veçan suksesin më të matë që ki bo deri tash, në media përflas, në televizion? Për kushtime. Një storje, një kronik, një intervjiz që ke realizu, cilë është e moment që e kështë ndamen edhe? Në shta prej storjeve që e kisha vequ, është një storje cilën e kom realizu në Tiran, shumë pak muj prej që ja kom fillu me punu në televizion, se unë me tregu tashmë nuk kam të kry mas fakultet sa i përket gazetaris, unë e kom përfundu fakultetin ekonomik për banka, financa dhe kontabilitet që s'ka të bëj kurgjë me gazetari, dhe pas asë praktik nuk kom pas të përfundu me një për talë ose me një televizion, thjeshtë për që ata thëmë vullneti edhe puna jam edhe për kushtimi që kom pas, ma ka mundësu që ndështë ta me pas që atë që të sukses, kom pas fjallë shumë të mira edhe që ka është majrën thishme prej personave që punoj në media, se menoj që njerëst, shikuesit edhe publiku nuk din me vlerësu saksisht ato që ka ndodhë prapa kamerave. Ata munde me vlerësu ato që ka shihet në final, po nuk i din ndështë ta detajet që ndodhen pas asoj. E ekranit me vite, kam përvoj, kam karirë, më mdojnë komplimente dhe më mdojnë kritikat mira në këtë aspekt. A i pranon kritikat e këshia? Kushtimisht? Një ndoshta prej gjanave që e kumë bo në fillim të karirës tem si pjesë e televizionit, ka qenë që mos mjepni komplimente. Ndështa komplimente ti takojnë rrethit, shëqnis, po ju familjes edhe njerëzve me cilë të kom punu, se kom thonë ju jeni persona që duni më më tregu ku jëmë të gabu edhe ku duhem me u përmirësu. Kështë që kritikat për mu janë gjithë mirë së ardhëna, se i po i bjanë që je të punu. Besoj që kur ka kritik, ka dhe dashni. Kush punon edhe gabon, po edhe lenë ben për mu përmirësu, a i gati për 7 pytje tona, jërë ma shumë se 7 erës, për jëmë profesional, jënë përgjithshme, për me të njoftë të publiku pak më ndryshme. Erza Makolli, pytja parë. Përshkruaj karierën tënde me tre fjallë. Tri fjallë. Tash tri fjallë shumë e fështirë mi thonë nëve shtri fjallë. Gjetri. Nuk e di sa e kisha thonë karierë, se ndoshta jem halon në fillimit e karierës, dhe që besoj që me momente shumë të mira, me përkushtim edhe me vullnet. Ndoshta që kjo e kishë. E bukur. Pytja e dytë, Erza. E mirë ke. Nuk e e fështirë. Jo, asë një pikë. Kur nuk je duke punuar, qëfar të përmbush? Do me thonë një pjesë që kom pas të i për të rëndësishme dhe që ndoshta kom pas në fillim të fështirë ka qenë me balancu kohën mes punës edhe familjes. Familjes edhe shëshnis, familjen i kom për një me prioritet edhe para se me punu në media nuk e kom ditë që dë bjanë me sakrifiku gëgja shumë. Kështu që kër nuk jem të punu, jem të kalu kohë me familjen edhe shëshnin, qëto që kam për mbushë. A e ki fështirë programi mëngjezit, se gazetarë që përnojnë programi mëngjezit, unë realisht ja të miroj, pasi që është shumë e fështirë, mu që unë ora gjasht. A pe ki problem këtë pjesën? Ndështë ta në fillim e kom pas ma problem, se kom cek edhe njerë, kom thonë që në kohën kur njerës dhët me uzgju për program të mëngjesit, ka qenë koha kur unë kom fjetë, kur kom fillu punë në televizion, ka qenë e kondërta. Doshtë në qatë kohë me fjetë, se normal nuk mund është në qfar do gjendje me dollë me prezentu, edhe kështu që dë bjendis a gjona me i sakrifiku, po për një me kur e bën me dashni, adin një avlenë.
Pyetja e tretë është. Ç'ka kanë pyetje? Po, kanë pyetje që mos numërohen, veç nga i lexon në letër. Çfarë konsideroni tiparin apo karakteristikën tuaj më të mirë? Okej, cili është tipari dhe karakteristika që realisht veçon ty si personalitet? Mendoj që me i marr gjonat me pozitivitet, edhe një fatkeqësi, edhe një moment i keq, një moment i vështirë, mundona me këshyrë në anën pozitive, që ka muj me nëzirë për gjasaj, që shme të i kalu, jo me e kajtë shumë problemin që ka do që është të ndohë. Kështu që si karakter besoj që me i marr pozitivisht kri gjonat. I menajgjën mirë emocionat, apo? Di me i menajgjën këtë gjamirë. Fantastike. Një defekt shumë në sekundë. Unë në vrena me njerë, edhe alarmona për gjithë situatë, shu që... Pyetja 4. Moderatori apo moderatorja me e mirë shqiptare si pas jush? Jo këta që në studi më si duj. Tash po besoj se cili që punon si moderator ose si moderatore dhe që ka një karirë gjatë, mas pari e dëmë publiku, e kur e dëmë publiku po i bjanë që është të bo një punë të mirë. Se nëse nuk është të bo një punë të mirë, edhe nëse konsideruat ndështa prej x personave i duhuri, dikur këmë dashtë me u tërhekë. Që persona që punojnë si moderatore dhe moderatore, menoj që meritojnë edhe për plët këmë mendje, po ndështa një e kisha përmend, që qëllon me qene dhe kolege e jotja këtu në Radio Televizion e Kosovës, është Alketa. Alketa, përshëndesim, Alketa fantastika. Që Alketa në unë e kom përcil kur kam qenë shumë e vogël, edhe për mu për një me ka qenë inspirim, se si femër me po një femër të til, një na, një gru shumë sukseshme për mu për një me ka qenë inspirim, kështu që e konsideroj në mesin e shumë të tjerve, që s'po du ndështa me përmende e bratë të tjerë, mirë po Alketën për një me konsideroj shumë të zonjën. Alketa, përshëndesim shumë. Pytja e pest. E pesta. E pesta vë mdovet, po. Cili është vendimi më i vështirë që keni marrë në jetë, a u pendove? Pendove me marrë vendime cilat i bjen pishman tani? Jo. Jo, edhe që ta e këm që shkoj ma të shprejhjën ma mirë mos më të metë me rak, ose... Qysh është da mës me... Qysh... Se di sa kështë veç... Ma mirë mës... Ma mirë... Më ira pishman se me të metë me rak, dishka e shkoj. Asë nuk i bi pishman, asë nuk lo diqka më mbetë me rak. Qy që kjo është e mira që farë do vendimi që e bëj, ndështa dhe keq më mdojlë më ndej, thëmë, okej, diçka kom zirë prej saj, kështë që... Kom su diçka. Kom su, si avlen me u pendu se gjarat ndodhim për një arsye. Cili u konë që e vendim, pyetja ke? Cili u konë që kjo vendim, e kom pas një ofertë të punës në Milano, në Itali. Për? Për një kompanie cila tash më i transmeton serien A të Italis në platformat shqiptare. Edhe kom pas një ofertë punës për me jetu atje, që ajo u konë nështa edhe arsia që kom pas fshirë se përmenda në fillim, që e kom shumë të fshtirë atë pjesën prej familjes, jem shumë e ledhët me ta. Edhe nështa që kjo, qëta e kom pas nështa si brengë, po jo që i bi pishmon, se tash më po thëmë, për gjithë se në ka ndodhë një arsye, pak muj pas që ati vendimi, jo mbo pjesë e televizionit, kështë që si bjen me u pëndu. Edhe pytja e gjasht më ndogët për Erzën? Pytja e gjasht, thëtë, qëfar vlerësoni të kënjë mitësi? Okej. A besonë në mitësi, të sinqertë? Po shumë besoj. A po, a? Kom fatin me përjetu një mitësi tilë dhe menoj që një person që s'ka mitësi hupë shumë për jetës. Qka vlerësoj të këshëshënia është veç me qenë sinqertë edhe në ato gjonat që ka njerës kemi qef me indëgju prej njerësve, se gjonat që s'na pëlqene, refuzimet, kritikat, njerës ka njerë din mësë me i pranu. Kështu që menoj që nëse është një shëshnije sinqertë, këmë t'i thonë edhe gjonat që ka ty s'të pëlqenë. Pavarësisht gjonave tjera që ka mund është me pasi një shëshni, po për një me besimi, respekti edhe sinceritetit e një shëshni është shumë e rëndësishme. Ama shumë je për shëshnin, a pret me marë? Pres me marë, sa japë. Okej. Se japë shumë. Japë shumë? Japë shumë. Edhe... Kushe shumë që e hodhe maj ngusht? Ja të përshëndesim pak. I kom dy. A së një ndana? Jo, së një ndaj. Njej? Mi ndasim ju ro. Okej, kushe me ro? Pjesa dhe blirëta. Për përshëndesim dyat. Dyja që tash po i kam në gurbet. Të kanë lonë vetë? Më kanë lonë, që si shoqe. A këtë janë? A ju shku për gjithë mund? Po këtë janë. A, okej, së më rohë, pra, pytja e shtatë. Pytja e shtatë.
E fundit? E fundit edhe gjëja e mirë. Hajde. Për çka të gjykojnë të tjerët, por që nuk është e vërtetë. Unë nuk e di, më karosh shumë persona, më më thonë, edhe që në fakt jo më që ditë dhe mandeja, o bëqa dhe familjarve këtë pytje dhe shëshnise dhe rejtër, a ju dok nga me ndje madhe? Je pak. Jo pak. me njerë cilët kom kontakt për herë të parë, edhe të cilëve ju ka rëndë është ta më po, ose me kalu, ose me qëndru njëti në venë, thjesht kontaktin e parë që kam me një person, më thonë që je komplet ndryshe prej asaj që ka dokësh. Dokësh pozitive, po e mban një qëndrim, që mu së ndokët, bile nga njerë ndokët që e te prej të qesh, e te prej të qesh në me njerës, që ta e konsiderojnë dhe shta dhe si pik të dëpë të vetja, që komunikoj shumë, ma shumë se që ndohet nga njerë. Po të shush një treja, Erza, po të rendroj shumë, po du me ditë për në fond që ki plan. Planet e mija për momentin janë me vazhdu në televizionin ku jam. Okay. Jam shumë rehat. Komod. Me njësë mëngjesin për vetën edhe për krejt ata që në ndjekin. Me i përfundu edhe studimet master, që kjo është një ndër planet e mija të afërta. Edhe mandej të po të bo. Po falenderoj shumë për kohën, Erza. Shumë falenderoj, shumë të atësi.